Porque on Shkodra porsi fëmija, porque on Shkodra me rrethina, jav për jav të hum vlaznija. Ton tifozat janë që pesh, thujnë me mjell stadiumin presh. Telegramu ka prulloria, gjysën presh, gjysën kërtohë. Edhe për të muatë e milon vend, se të me botha dë nërden, me botë salë mërë me qënë për zërën, se dhe se djumë pasën rruven. Kurse se babizi mërë zëtni, pas të thënë mjëllë në harvëj, se së më rrejnë para kënë shvi, e në stadium mësë me shku ma, dhe dhjenë lorje i herë me e po, se i skodër tjetër pas ka ba. Pas ka ba një skodër fort, ose kukën ka unë fort. E për me kenë ma shumë i sakë, bajam curin mërej si djaftë. E për në mesfush sa pas kalon, dhe gjëllullin me i sonë. E në sënë, ka zgjellë matë minit një të të pesë të ura akirit. Mërë si mojt, gudzoj luje, ka vo preken me kubure. Mërë si lirë, para portieri, ashtë nërdo ka qerek njëri. Si sfritën e me lujtë zbath, heri mojt e heri djath. E në kalot Shkodrës njën betu, kufin Shkodrës me japrum. E në kupat Evropës, ato me morë pjesë, por ju duhet një me pesh. Një me pesh që të bojnë anin, pas kënë zgjellë sa edhi ramen, po zinët pusë me jadon kamen. Nuk ka pusë, as ka qarap, dikush thot as i ka patë, se njënin veshë ko ma gjatë. Telegram ka pru ju boni, ku jonë më zhjega rëgomi, djenë Bagdatu pa qku nomi, ku jonë sëtë së në hetë zani, thu kanë shku ka bregu i buns, e kanë maru si shurra fulls. Tonë tifozat në kam janë që vlaznis emnin me janë ru, emnin tjetë e dënë me i njëtë, sa ti hapë sa lakutit. Ka pa i djekë. Mirë, falem në restetarëve dhe herë, falem në shumë Hila. Teshti, katë shpërndahi, kujdes shumë, sinceri se mund ndodhin rrumuja, si të mos me matora me gjana, e të përfundojmë ashtu sikur se ka shku dhe rëtesh, mirë, e në gëzim. DJ të shepa fjallën edhe tri, kush dhe mund arë mramë. Thank you.